Nga Malësia Madhe ku ndërua me titullin qytetar nderi, akademiku i shquar Recep Qosja ka lëshuar mesazhe të forta për politikën shqiptare, duke thënë se duhet të ketë një bashkim edhe të Shqipërisë me Kosovën. Të ruhemi prej rrogicave që na çojnë kush duhet, që na çojnë politikat e konfliktit e të regjimit, reduktimit, të interesave të gjithëve, në interesa vetjake dhe partijake. Por, për të arritur atje ku dëshiron numri më i madh i shqiptarëve, dhe ku na takon të arrijmë, duhet të heqim dorë prej iluzioneve feudale, që prej një kombi shqiptar të kemi dy kombe. Kombin shqiptar që diku, nish Republikat Jugoslavia e quen kombi Albancave. Titulli qytetar nderi u dorëzua nga kryetari Bashkisë Malësie Madhe Tonin Marina, i cili gjatë fjalës së tij vlerësoi figurën e Qoses, duke shtuar se është nder që ai ka lindur në ato troje. Recep Qosja bëre emër fal punës dhe aftësive të tij. Edhe pse në kohë të vështira e asimiluese për kombin shqiptar, ai doli në dritë si frik i kësaj ndjenje të brendshme që ka populli shqiptar. Aftësi së kombit tonë për të mbijetuar, fanjesve të mlejnë, që kjo tokë e kjo komblinë. Ministri Ashtëm Ditmir Bushati që mbajti fjallën për mbyllëset të ceremonisë, nuk bëri asnjë koment sa i takon deklaratave të akademikut për bashkimin e Shqipërisë së Madhe, por vlerësoi figurën e tij si një personi cili e tregon më së miri se pena ka qenë më e mprehur se shpata.